ndryshum. I ndryshum. Shqiptarët e Kosovës janë njerëzit më të mirë për mua. Dhe janë bile më të mirë se sa neve. Pse? Of, mo. Ato kishin ato rregullat e bukur të familjes ose siç kemi pas neve përpara. Ato kishin ato respektin dhe dashurinë me njëri tjetrin. Unë kam ngel pa mend atje. Unë shkoj për vizitë tek një mik, miqtë aty të gjithë, bjerë sonë të ke unë, bjerë nesër ke unë, bjerë pas nesër ke unë, bjerë kështu ke unë. Vinë makinët manjë dhe të rështë për, unë kam ngel pa mend. Kështu kemi qenë e për para. Nga 50 e poshtë kështu kemi qenë. Se nga 50 e lartë u bëmë tjetërse. Ne këtu në tjerë, në Shqipëni. Do, ke qenë shpesh Kosovët, për qenë Kosovët? Ta shi po. Po, të shisa ishë unë të torë kam tjenu. Po, kam dhe kaj mali ka qaniku të tja mrekulli e vërtet. Po, njërës të shkëgjue. Me shumë edukat, me shumë respekt, musliman të mirë, të gjithë. Kishin dhe një katolik, që e ne katoliku ishë bë musliman si ata. U habita bile. Edhe ati kam dhe një libër dhurat. Që libër? Ne, e kam dhe një historinë e pejgamberëve. Edhe ai u gëzu shumë. Oh, sa i bukur është Prizreni, kur kam shku për herë parë në Prizreni. Prizreni është shumë i bukur. Ka rujtë atë originalitetin e vjetër, këtej, dhe është ndërtu e reja andeje, dhe si thonë fjallës, se ku tishtë Tirana ima ashtu si ka qenë për para, dhe të bëjtë Tirana rej, se kështë dhe në sa dush Tirana për të bëjtë, do ishte të dëmonë, do kishte ashtu vizitor, si thonë turista, në maksimum edhe Tirana jonë. Se ka qenë shumë e bukur dhe Tirana. Që të kujdoj për Zreni, kur vajte? Shpinë tonë, Tiranë në teme. Kretë, shpia tonë, kretë si neve. Kam qenë Macedoni, edhe atë jam, kam qenë Teto. Edhe atë jam knaqë. Në knaqë, më kanë sajdisë shumë, kam... Bo. Shkova me blej një shami. E në i thasho, më përqe kjo po thash, sa e ka të qmimin? Dhe tha, e thonë me ero, të sa të punojnë me ero. Dhe tha, ka qera. Thasho, për të shoft me i tjetër pra. Shko që pa. Dhe përqe e tjetër morë të, ajo ishte më pak për ero, se, e ne morë unë atër. Ajo, atë më dha me lek, që bënd të më lirë, këtë tjetër më dha pa lek. U habita unë, jo, thasho, se e mora këte unë, këtë duzut, te ke dhurat nga unë. Pra, e kuptoj që unë nuk isha nga i vend, e isha nga Tirana në këni, edhe ajo. E kuptoj vetëm nga e furgë, se nuk më pyti. Po, shka ku ka qenë kjo vajza që ka marrë unë të në Tiranë, që ka bërë mjekësin ajo. Ajo erdi, u takun këtë gjamië kërru ka vajzë njëherë neve, aty. Ato se që tha një fjallë, jo, këshu, që unë nuk e përdojnë atë fjallë. Shumë si thonë të ashtë zotë një izonjë, së të këfrëlla, i zotë, unë si thënë këto fjallë, sepse unë nuk e përdojnë emën e zotë për lecimin e gjuhës time. Jo. Ajo është e aftë, thëjmë. Së mund të thëjmë, pëse thëjmë është i zotë, së të këfrëlla? Unë thëjmë është i aftë, është zanaci i mirë, është punëtor. Pëse thëjmë unë atë fjallë? Zotë është kryu si gjithësisë. Edhe ato vajzët tha një fjallë të tjilë, në unë i thash, jeni gabim, thash. Muslimane jeni ju? Po. Kemi arke gjamia këtu, shumë mirë keni bërë, bravo i këtu. Po nga jeni ju? Ato më thanë. Njëra ishe nga Kaçaniku, nga Kërqova, njëra ishe nga Globoqica. E thash, po ku rini ju? Që shkolla po vonë? Bëjmë mjekësinë, o, thash, sa mirë. Do t'ju një mojë për mjekësinë, thashon. Për shdo nevojë që më kene, edhe i tregovojnë, ndash adresë, ndash të më në telefonë. Dhe ato njëherë erë në tyke unë, me pi kafe, edhe unë në bisedë e si për pashtë që ato ishin të varfra, nuk ishin shumë të pasura. Dhe më hanë ato e bënë me shumë sakrificë shkollën. Dhe unë i mora ke shpia ime, i majtë aty, 6 muaj i majtë aty. Paqera. Paqera, paqera. Pastaj i qova ke shpia motërës time, dhe atje motërë ime një vit nuk i mori fare, ajo fare. Edhe ato, parë se të përfundëshin shkollën, pasaj i dhanë vetë ato. I dhanë motrës, ku erdi pushime të është, i dhanë vetë sa lekë motrës, se sa unë shkam pëjtë me thonë drejtën. Edhe ato, marrën shkollën dhe dollën mjeke, shumë të mira, dhe punojnë, dhe sot punojnë. Ato të ashtë i kur
filluam punën, erdhën këtu në Meshin Malmo. Me ne më këtë. Mi po kjo e kërqohës, ka hitë në Gjermani edhe kjo më thotë, do të vitë të të marë për në Gjermani. Janë shumë vajzot mija, të ndeshme, punëtore, muslimanet mija, shumë të mija, shumë edukatë.